Një avë paranisje së vitit rrish në Macedonin e Veriut, Ministri Arsimit së bashku me përfajsues të sindikatës Arsimit kanë inspektuar kushtet e kryuara për mësimin fizik, por edhe të online në përshkolla. Ministri a foli për një numër të vogull shkolla që kanë plotsuar kushtet për mësimin fizik, ndërko që shumisa shkollave të mesme nuk do të mund të zhvillojnë mësim në ambjentet e shkollave. Ministri a Carovska theksoj se ende Republika Macedonisë së Veriut nuk ë do të meren të gjitha masat në basë të protokollit. Për më shumë informacion, do të lidhemi në këto momente drejt për drejt me korespondente në Euro News Albania në shkub Ferikan Iliazi. Ferikan, fillimisht, qëfar vendimi është marë për shkollat? Um, Ente është status quoja, asaj që edhim dheri më tani se përveç klasave të para, të dyta dhe të treta që është vendosur që moti që të shkojnë me mësim fizik në shkollë, për klasat e tjera nuk është vendosur, në fakt është qëndron e ndë që të mësojnë online deri në momentin që të kryohen kushtet për rikthimin e tyre në bankat shkollore. E dini që ka patur një periud konkurimi të shkollave veç e veç derit e këministri arsimit e cila kishtë formuar një trup që i cili do vlerëson të përse cilën shkoll nëse ka kushte për të zhvilluar mësimin fizik ose nuk ka dhe nga ajo që deri më tani ka vlerësuar ose ka kontroluar Ministria Arsimit, shumë pak shkolla fitojnë të drejten për mësim fizik, bëjt fjalë kryesisht për shkolla fillore që janë në për pjesë rurale ku edhe ashtu numërin zënzve është i vogël dhe e, janë kushtet e përshtachme për të mbajtur distancë, ndërsa e, në shkolla të tjera që janë në për më të mëta sidomos në e, rajonin e shkupit, në qytetin e shkupit ku janë edhe shumica e shkollave të mesme me një numër të lartë të nëzënëzve, nuk është dhe në leje për mësim fizik. Ose të pakten, në shkollat profesionale është dhe leje e që vetëm ato lëndë të cilat nuk mund të bëhen pa praktik të shkohet, por sigurisht duke respektuar masat protokollet e përcaktuara. Në mënyrë të përpik, sigurisht dhe sigurisht me numër të reduktuar të nëzënzëve. Ajo që është për momentin e sigur, thash është që vetëm tre klasat e para do shkojnë në shkollë, mirë po nëse edhe të kata vreje që mund të kënë probleme me përhapjen e virusit pasit filloj viti shkollor, ka gjasa që edhe ato përsërit rikëthejnë në platformën online. Përsërim beten kontakt edhe me prindrit të cilët nuk dëshirojnë të qojnë fmit e tyre në shkollë me mësim fizik, dhe më thënë mbetet gjithë shka në bas të pëlqimit të prindrit. Nëse një prind ka vendosë që mos të atërgoj fmi në shkollë me mësim fizik, a i ka të drejt që të bëjë kërkes që fmi e ti të vazhdojë mësimin online. Sigurisht që ka një sër problemës si mungesa e pajisjeve elektronike dhe internetit për të zhvilluar mësimin online, por të pakten u mor një premtim deklarativ që uh, kjo qështë e do zgjidhe dheri sa të filloj viti shkolor ose do të punojt në të pasit filloj viti, uh, sigurisht me probleme. Po dhe qëfar masash janë marrë në përshkolla, Ferika, dhe nga inspektimi që është kryer? Uh, Dë me thënë, uh, inspektohet nëse janë renditur bankat ose nëse ka mjaftu distancë fizike, shikohet sa është numëri në zënzve dhe sa, sa mund të mbahet distancë, si, janë, si është pastërtia, higjiena, do më thënë, sa, sa a ka dezinfektu, sa a ka mjete bazike që janë për higjien të fmive, dhe do më thënë varet nga, nga këto dy elemente, pastaj ka edhe elemente ansore, por numri në zënzve, dhe më thënë distanca eventuale që mund truhet është determinua si kryesorë nëse mund temë, dhe kjo është një preshkacheve kryesore që shumicës shkollave të mesme nuk ju është dhe në leje për mësim fizik dhe dhe risat të gjindet një zgjidhe tjetër mes atare, ata do të vjojnë mësimin online me atë platformën komtare të cilën ditë më pare ka paralemruar Ministri Arsimit. Falem Ferikan.